Mirë, ishte e Ministri Punëve të Jashtme, pasi ka atakuar në Hagë ishte presidentin Hashim Thaçi, i cili vazhdon të përballet me drejtësinë me akuza të ngritura ndaj tij. Një projekt ligj ndërpartiak që synon angazhim më të shtuar të Shteteve të Bashkuara në Ballkanin Perëndimor u miratua të martën nga Komisioni për Çështjet të Jashtme në Senatin Amerikan dhe ju dërgua Senatit për shqyrtim. Ky projekt ligj vjen në një kohë të tensioneve të shtuara në Kosovë dhe Bosnjë-Hercegovinë. Javën e kaluar në një dëshmi para Komisionit për Forcat Armatosura të Senatit, komandanti i Komandës Europiane, General Christopher Cavoli, tha se NATO është në proces të shtimit të forcave dhe armatimeve të rënda në misionin paqëruajtës në Kosovë. Ai fajsoi Rusinë se po nxit tensione ndër etnike dhe tha se Serbia dyshohet të jetë përfshirë në këtë operacion ndikimi në rajon. Projektligji i ri nxit Shtetet e Bashkuara dhe aleatët e saj të forcojnë marrëdhënie tregtare me Shqipërinë, Bosnjë-Hercegovinën, Kroacinë, Kosovën, Malin e Zi, Maqedoninë e Veriut dhe Serbinë, si dhe të forcojë dhe zgjerojë integrimin ekonomik rajonal në Ballkanin Perëndimor dhe si kundërpërgjigje ndaj ndikimit rus në rajon, në veçanti varësisë ndaj gazit të rus. Shtetet e Bashkuara dhe Ballkani Perëndimor duhet të krijojë një rajon pluralist shumë etnik në zemër të Europës që është i rëndësishme kritike për paqen dhe stabilitetin, por dhe përparimin e kontinentit evropian, thuhet në projekt ligj. Paqja e vazhdueshme, stabiliteti dhe përparimi në Ballkanin Perëndimor është drejtpërdrejt i lidhur me mundësitë për avancim demokratik dhe ekonomik për qytetarët dhe banorët e këtyre 7 shteteve. Sipas projekt ligjit është në interesin e ndërsjellë të Shteteve të Bashkuara dhe 7 vendeve të Ballkanit Perëndimor të mbështesin një zhvillim të qëndrueshëm dhe të vazhdueshëm ekonomik në rajon. Një projekt ligji kushtohet rëndësie dhe dialogut mes Kosovës dhe Serbisë, duke konsideruar një hap pozitiv në avancimin e normalizimit ndërmjet dy vendeve. Aty thuhet se të dyja vendet duhet të synojnë që menjëherë të zbatojnë detyrimet nga marrëveshja për normalizimin e marrëdhënieve Kosovë-Serbia arritur vitin e kaluar në Bruksel dhe Ohër, kur të jetë të shënuar përparimi mjaftueshëm në zbatimin e aneksit. Shtetet e Bashkuara duhet të mendojnë për nxitjen e nismave për të përforcuar marrëdhënie dypalëshe me të dyja vendet, thuhet në projekt ligj. Këta hapa të propozuar përfshin fillimin e dialogut dypalësh strategjik mes Kosovës dhe Serbisë dhe mbështetjen e nismave konkrete në fushën e tregtisë dhe investimeve. Shtetet e Bashkuara duhet të vazhdojnë të mbështesin një marrëveshje përfundimtare të përgjithshme mes Kosovës dhe Serbisë të bazuar në njohjen e ndërsjellë sipas projekt ligjit. Ky projekt ligj po ashtu nxit qeverinë amerikane të krahasojë arsimin e përshpejtuar të atyre vendeve të Ballkanit Perëndimor që ende nuk janë anëtarë të Bashkimit Evropian dhe NATO-s dhe që dëshirojnë dhe janë të përshtatshme për anëtarësimin në këtë organizata. Reforma dhe integrimi në Bashkimin Evropian që e synojnë vendet e Ballkanit Perëndimor kanë ndihmuar drejt përparimit të dukshëm demokratik dhe ekonomik në rajon, thuhet në projekt ligj, por ai tërheq vëmendjen se shkalla e varfërisë dhe papunësisë në rajon po ndikon në emigrimin e të rinjve duke çuar në rënje të popullatës në të 7 vendet. Projekt ligji thotë se korrupsioni, përfshirë udhëheqësit politik që përfitojnë nga ai, vazhdon të paraqesë një nga pengesat më të mëdha ndaj zhvillimeve të mëtejshme ekonomike dhe politike në rajon dhe nxit Shtetet e Bashkuara të ndihmojnë në përmirësimin e funksionimit të shtetit ligjor dhe reformat demokratike.